nderuar, mbasi veprimeve të sotme, unë besoj se zoti Kurti nuk mundet të delë dhe të deklaroj se opozita po e bllokon punën institucionale dhe konstituimin e Kuvendit të Kosovës. Ne sot ishim prezent, e pa që kërkuan një konsultim dhe kërkoshe me ble kohë që deputetët edhe njëherë të formohet komisioni ad hoc për verifikimin e mandateve, që s'ka pas nevojë dhe ne konstatuam se s'ka nevojë sepse një raport i tillë ka ardhur në seancën plenare dhe me shumicë votash është miratuar edhe pse ka pas vota kundër edhe ka pas abstenime. Ne kemi frikë që seanca të vazhdoj, ashtu edhe i tham në konsultime që duhet të vazhdoj në pikën që ka ngel, që ka qenë votimi i raportit, sepse në fakt aty ka ngel seanca konstituive e para 48 orëve dhe ne pritem që të ketë votim, ndërsa konstatoj se deputetët janë prezent, që nëse ti ke dëshiru me mbyll seancën, çka ka rëndësi sa deputet janë prezent në sallën plenare dhe pas konstatimit të numrit të deputetëve tregoj që meqense s'ka pas konsensus, ne do e mbyllim seancën edhe seanca tjetër do të jetë pas 48 orëve. Kjo është antikushtetuese, është antiligjore, sepse në fakt ai është dashur që këtë raport sot ka humbur në votim në mënyrë që deputetët sipas dëshirave dhe qëndrimit votojnë pro, kundër apo të abstenojnë. Dhe nuk e kanë asnjë arsye sot që opozitën me e akuzu për bojkotim të konstituimit të Kuvendit të Kosovës. Faleminderit. E thamë edhe më parë, zoti Kurti po dëshiron me bleko për shkak se nuk i ka votat për zgjedhjen e kryeparlamentarit, nuk i ka votat për formimin e qeverisë, nuk e ka shumicën e thjeshtë dhe për këtë arsye po mundohet jashtëligjshëm, antikushtetues, antiligjor ta bëjë zvarritjen e konstituimit të seancës, sepse vetimi i deputetëve në shkrimin e deklaratit së vetimit të deputetëve është një akt formal, ndërsa ne ishim në sallë sot, ne do kishim votuar, nuk është me rëndësi se cili do të kishin vota jonë pro, kundër apo abstenim, sepse në këto raste me shumicë të thjeshtë prej numrit prezent, për shembull nëse sot ashtu siç deklaroi kanë qenë prezent 100 deputet, me 51 vota kish kalu raporti i konstituimit të Kuvendit, ndërsa ta qëllimshëm e bojkotun, e sabotun dhe e mbyllën seancën. Na ishim në sallë, në fakt ne ishim në sallë, ne ishim në sallë gjithë deputetët edhe të opozitës, gjithë kemi qenë në sallë, ndërsa qëndrimi se si do të votojmë është e drejta jonë legjitime si do të kishim votuar. Faleminderit. Absolut as të martën s'ka pas, sepse ne kemi nxjerrë në pan një shkelje ligjore dhe kushtetuese dhe shifrin sa po lexova një lajm që sot kryeministri që po deklarohet që është i dorëhequr ka emëruar shefin drejtorin e doganave. A ka të drejtë kryeministri sot të emëroj kryeministrin në dorëheqje apo si ushtruesi detyre të emëroj drejtorët e doganave? Domethënë po e përdor qeverinë për kusuret veta, po e përdor pozicionin për emërime të tjera të jashtëligjshme dhe normal që ju konvenon ta bllokojnë punën e Kuvendit të Kosovës. Faleminderit.